unë kam i full, nuk ka ku me shku, që shme thonë, du të me full për qitë pjesë, për du mja sharu mirë dhe njëherë. Se punina, unë punina mirë, e gjithë shka, po tani ka njëherë, vyqë për tu, nda më thamë mos, adin, për më në nëjqysh, më më keq kuptu, ose diqka. Me tënë respektin e dashnin që muna me pas, a mos për duk që ajë më një nëjqysh, në ajë mënyre, Dhe më që për qatë. Se nuk e shah ashtu. Kërkan. Lema, asa ton asë kërkan. Po që dhe ajë të pak me marrë vashë, më s'më po, së në ty besarë, po të një gjithë të për tasë. Gjithë që ka e ka një limit. Kura balë të të me gjithë. Po që ata dhe kurune ja thash atë në fillim, tani adin të qysh menuva, thash në shta... Po nuk është të posen këtë vitë se kësha do është edhe njëherë adin kështë mu ullë edhe me ja shpjegu mirë. Tani nëse ai për shambull e ko që shtu si normalitet, apë din nuk e mërës, nuk e menon sen për keqë, për mu është krejt në regull. Fëllja sot, për e para se më ardhë prajmë së përfëllë. Unë janisa, thash adit, thash këm full me adhe me anën, thash këm full që tim, thash dhe përdu me ta thonë edhe ty, edhe dish kur kam thonë banor, të gjithë mrena, u kry, hajde ta pujnë e mrena. Unë e kena me full me mërë. Pak si mësë me do, është me full. Po, edhe unë, edin, edhe unë pëndje që ashtë sikur kur nuk pëndan me... Me i kësaj teme. Edhe si pas me jo të mundu me i kësaj teme, pak. Se edin që ti pëlqam, po, edhe ajë do të më marrë vash me njërën të parë, kur që të njërë të kom përqarë një gjargu. Dhe dhe më zbërë që ka që takt. Më stekët, pa më stentash, a du më të bolje pak. Se në sërë të për në gjithë të pitha mikë po, jo ati shka. Mikë po.